Jeta grupjet është e randë. Pështirë. E pështirë, mos mendojnë se është letë. Punë, punë, punë. Një njëri që mund punojnë në Amerikë, si punëm ne, me punu ata, si punëm ne këtu, s'ka nevojtë vinë në Amerikë. Kush i ka durët Flori, ka Amerikë gjitha ndej. Ne s'kemi ditë. Po kush e ndigjonë, kush është i zoti e qëtë pigurit. Ska dhe mu në Amerikë të prishin familjen, për ne është too late, ne... E hangrëm dardhen. E hangrëm dardhen, ma. Për ata, mos i prishin, ska si vendlindja. Shkollë, mbaro shkollë, mbaro shkollë. Ska punë, ska punë. Shkolla është kryesia e qëfar do loj... Qëfar do shqiptari që është? Pse me ardhë, me shku në gurbet, si tha mani, nuset i kemi shumë të mira. Po vetëm një e kom shqiptarë, e hupëm, generata pare hupi, me qënë Macedoni ose në Kosovë, vende shqiptare, a dhe të shërojnë me shqiptare, jo me një Amerikane, për shembul, a jo më pengon. Po, it's okay. A dhe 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 jetë është jetë. Të marrë në Amerikë la shpijata, o shumë këllaj. Po të vishë për keneve dhe nuk do të vishë këtu, do të bëshë inxinirë. Të la shpijata, po lëshë asë të ratë gjithë jetën të ombë. Unë e kisha atë menagjerë, kom pasur një 36 vjetë ka punon për muaj. Salia Amati nga Shqipëria, ka qenë një oficer i rankës të parë në kufitë Shqipërisë edhe në Macedonisë. A i ngrati punën e parë që filloj këtu, gjitha të rrugë, pa me i pa familjen, sa shkota Shqipëri i ngrati, pa me pa familjen, pa me pa mu këtë, vdicë për nga kancer në Amerikë. Të më thonë se jeta i ti 36 vjetë në Amerikë, punoj kamarierë si ke muë, përse më zë menagjerë si kamarierë, e i ku jeta. A dëshiron një babë ose një nonë me i qumur fmitë këto në Amerikë, edhe me lapi ata gjithë jetën e vetë, ose me i qumur në shkollë që më shkollu me forcu mun atë rëtinën e gjithë shqiptarëve në Macedoni ose në Kosovë, ku tjetë vendi? Se këto është shumë zorë, neve erdhëm këto. Si pa amdje studentë të shkëllqyshme për shemëll në gjimnazim Klotë Strugës. Po këtu nuk, këtu ka punë. Ske ko, a baba dhe t'i plakët ati nesën, a s'ka baba t'i t'a qënë shkollë, po dhe t'punojnë apë restorante këtë me bëmë një rogë, me mbajtë babë e nonë. Me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë trupinë, me gjithë fuqinë e shpirtit që e kena po. Shqiptarë tjenë gjithë më në bashkë, mos dajnë Kosovare, Shqipnisët, Macedonisë, a ju në pengonë. Një bashkinë. Një gjakimi. O, i Shqipnisë, o, i Kosovës, o, i Strugës, o, i kemë. O, ju Macedonas, simi Macedonas, jemi Shqiptar. A ju më pengon, ma shumë. Mu pengon. A ta që thua, no, ta e në Macedonas, Macedoni. Fërjet Macedonis, neve jemi Shqiptar, një gjak, një shpirë. Në general, mirë. Shqiptar djetofshin, rofshin me qindra mija vjetë. E ku doj që jenë? Gjithë botën ku jenë? Se jemi popu me vujtje. Neve jemi një populli vjetër shumë. Po një faliminderës krejt shqiptarëve nga jënë, një përparim për gjithë, dhe zëtë i varojtë fëmi e gjithë qka kanë. E cëllë. Për fundimi i moshë për shqiptarë. Isha dhe gjithë shqiptarë kanë sukses, se sukses i shqiptarëve është ndima e gjithë shqiptarëve gjithë botës, jo vetëm në Amerikë, dhe Kosovë, ku kanë familje, se paret tonë, përshemë ku shkojnë atje, unë ndimojnë ati në familjeve. Po ajo ka qënë, kjo është jeta e Monkaves. 15 vjeqar fëmi, baba edhe nona e nisen djallin gurbet. Po ajo ka qënë një penges për babe nonën tonë tu. Por e papasmja i bënë të se. Unë e së mund njëtën time me qitë fëmin time 15 vjetë shkonë gurbet për shemë, unë për papasmja e bon edhe ka bonë.